Një pytje kam, tarifat e bashkisë së Durrësit, si e kanë reflektuar vitet e fundit rritjen e tarifës së pastrimit? Durrësi ka qenë një ndër bashkitë gjithmonë sociale, pra ka pasur tarifat relativisht të ulta. Në qoftë se mund t'ju rendis një listë, ne jemi më poshtë se sa, me tarifën e vjetër kemi qenë më poshtë se sa Malësia e Madhe, po. Se sa Divjaka, Shijaku, me ndryshimet në tarif, të cilat, ju si që dini, paketa fiskale miratohet çdo vit para miratimit buxhetit, ne jemi ende më poshtë sa Bashkia Pogradec dhe Bashkia Vor, Bashkia Korçë dhe Bashkia Tiranë. Pra rritja e tarifës, e cila reflektohet në përmjet paketës fiskale, bëhet për të dhënë një shërbim më të mirë dhe është minimale. Pra qytetarët e Durrësit sot paguajnë 291 lek në muaj për pastrimin. Por pati një rritje tarifave për qytetarët dhe bizneset që shkoi nga 15% në 64% qytetin e Durrësit, që ishte vetëm si rezultati kostove të inceneratorit. Jo, është rezultat, nuk është si rezultati kostove. Nga familje deri tek bizneset. Është si rezultat i një shërbimi për dhënë një shërbim më të mirë për qytetarët, për pastruar më shumë qytetin, sepse jemi qytet turistik dhe duhet i përgjigjemi kërkesës dhe nevojës së turizmit. Po, patjetër. Atëherë, shqetësimi që un kam në këtë rast në lidhje me menaxhimin e mbetjeve është sa është kosto për një tonë mbetje, po të përllogarisim koston e pastrimit, të depozitimit, të transportit, në total sa shkon në bashkinë e Durrësit. Ne kemi tarifën hyrëse në landfillin e Sharrës me 29 euro, pastaj kemi dhe kostot operative të brendshme tonat, të llogaritura sipas kosto tarifës, sipas VKM-s, të cilat unë nuk i kam përpara në tavolinë, kështu mund t'ia vënë në dispozicion si informacione nëpërmjet në kërkesë që mund bëni patjetër. Po e bëjmë një kërkesë publike. Këtu ju lutem, t'i fikim mikrofonët me radhë, po. Zonja Felaj na tha që ndoshta nuk komunikohet saktë gjithë ajo që po diskutojmë. A keni pasur një komunikim zyrtar me kryeministin Edi Rama, i cili deklaroi që e rritën presionin mbi Durrësin, u lan plerat Verdallu, Dogjën, u mbyll Porto Romano, dham një tender për Porto Romano ke firma e preferuar e Edi Ramës, në mënyrë që e hoqi Algji Blako, e mbylli Algji Blako Porto Romano, në mënyrë që të çojmë ke inceneratori i Sharrës. A keni pasur në një komunikim me kryeministrin? Ju do ta keni kryeministrin këtu për 2-3 ditë me stadium, kështu që mund të pyesni atë domethënë. Po, po ju pyes ju si zyrtare që jeni. Un kam ligjin për para, zbatoj ligjin, instrumentat ligjor, kemi bërë kërkesat, jo kryeministris, po drejtuar ministrive të ndryshme, në bas këtyre dokumenteve kemi marrë përgjigjet edhe është reflektuar kërkesa jonë dhe në buxhetin e shtetit. Edhe unë se po lexoj shkresat, po ju pyes dhe po ju them shumë qartë që për një vit e gjysmë nuk morët asnjë mas, megjithëse shpallet një gjendje emergjence dhe rritet presioni mbi Durrësin. Ju dash përgjigjen për këtë. Rritet presioni mbi Durrësin që t'i detyronin që t'i çonin në Sharr mbetjet me një tarif në një kontratë e cila ndodhet jashtë juridiksionit të kontratës sepse nuk e përfshinte Bashkinë e Durrësit. Unë me shumë shqetësim dëgjova zotin Dako, i cili thoshte, kjo është pagar, kur thot zotin Dako është pagar, do me thoni, imagino sa e rëndër situata. 29 euro a 59 euro, thot zotin Dako, kjo është pra pagar, thot. Nuk ka rëndësi, nuk e zgjidhim dot në këtë mënyrë, thot zotin Dako. Unë flasë për pjesën që drejtoj vetë bashkin, për dokumentacion që kam martuar vetë, nuk mund bëj komente për çfarë kanë thënë kryetarët e tjerë bashkive për para. Në qëse këtë komision ka këto objektiv që të flasin për komente, çfarë janë thënë në për media, atër parë gjoni konë dhe timen dhe tuajon. Unë ju kërkoj që të sillemi pak, më me pak arogancë, me qetësi, me bëj pak arogancë. Pak unë kam lënë punën që të ju apë përgjigje, nuk mund të komentoj komentet. Është shumë rëndësishme kjo, është shumë rëndësishme, asnjë koment. Po, është shumë rëndësishme dhe kam lënë punën që nuk mund vit komentoj këtu komentet të bëra nga ish kryetar bashkish më herët. Po, atëre, kura i thot që Durrësi do falimentoj me këtë kontratë për mua është shqetësim. Ne nuk kemi falimentuar se ne kemi mbështetje 100% nga qeveria shqiptare. E kam të qartë. Ekoparku është realizuar me fondet e qeverisë shqiptare, Sharra është 90% e financuar nga qeveria shqiptare.
Nuk kemi asnjë lloj falimenti. Kemi thjesht një shërbim më të mirë, kemi një qytet më të pastër dhe për mua është arritje që kam arritur në këto kushte që kam pasur, një kryetar rekomanduar t'i japi zgjidhje disa problematikave një herë, siç ishte ajo e tërmetit, problematika e pandemisë dhe pastaj do bëjmë komision tjetër hetimor, po mbetemi këtu ke mbetur. Ju keni kod lir. Ju keni kod lir, kështu që më lëni që të përfundoj. Nuk kam fare kod lir zonja Sako. Atëherë mos komentoni katër herë të njëjtën pyetje. Atëre, zonja Sakot, që të flasi me radhë, unë nuk kam dëshirë fare që të mere me ju dhe të bëj komente personale me ju. Kam kot lirë, s'kam kot lirë. Të fokusohemi të fakte që është objekti i këti komisioni etimor. Shqecimi im është që Alqi Blako ka detyruar mbylljen e Porto Romanos që mbetjet të shkojnë të koncesioni Tiranës ku punon të jati dhe ky është shqecim real. Ndërkohë që nga ana tjetër për një vit e gjysë që keni qenë bashkinë e Durrësit, është rritur presioni publik, nuk është bërë asnjë kontrat, i keni çuar mbetjet atje pas një kontrat dhe pastaj keni shkuar dhe keni negociuar me një procedurë që në gjykimin ton nuk është ligjore, 11 milion euro. Dhe ky është shqecimi i dytë real që kam unë, dhe shqecimi i tretë real është që është transferuar ke tarifat e pastrimit të qytetarët e Durrësit, aq më tepër që tenderin e ekoparkut e ka marrë kompania inxhinieratorë të Tiranës. Janë gjitha balt. Po flasim për të njëjtin grup kompanisë. Unë nuk e pranoj fare që bazoj të qëndrojnë në këtë komision. Nuk e pranoj fare që qëndrojnë në komision me koment. Atëre, po, të përfundoj unë pyetjet dhe doja jap dhe kolegëve socialistë. Mos ma hiq fjalën. Të lutem, të lutem më drejto me respekt se po të trajtoj me respekt. Me shumë respekt po trajtoj, po nuk jam këtu për të bërë komente, për institucionet e tjera, për amendësime dhe për çështje të cilat janë institucionet të nderuara të cilat po i shqetësojnë. Zonja Sako, me qetësi do flasim për të gjitha çështjet, grata, non grata, për çdo çështje jemi këtu të diskutojmë të gjitha. Atëre, Kazanova dhe Hernandez, kompania që ka marrë ekoparkun, i dërgova një email zyrtar dhe më ka kthyer përgjigje dhe thotë janë paguar nga inceneratori i Tiranës, pa e marrë tenderin e ekoparkut. Ç'është kjo çështje, kujt është kjo çështje tani? Ç'lidhje ka me tenderin e ekoparkut? Unë jam kryetar nga kompania inceneratori të Tiranës, kompania. Ç'lidhje ka me këto emailet që vini ju? Kompania inceneratori të Tiranës.